Rrugët dhe shatërvani në qytetin e Shkodrës ishin të mbushura plot me nëna dhe fëmijë, të cilët shfrytëzuan në maksimum orarin e lejuar dhe motin e mirë me diell, ndryshe nga shtuna që u detyruan të qëndrojnë në shtëpi për shkak të rreshjeve të shiut. Këtë të diel, fëmijët i kanë dhënë një tjetër gjallëri Shkodrës me të qeshurat dhe lojrat të tyre, por edhe nënat tregojnë se janë gëzuar shëtitjes. Shumë mirë, u kënaqëm, dita nxehtë e mirë, xhirrën fëmijët se tash 2-3 muaj mren pa dalë jashtë, më mirë s'ka. Shumë mirë, anë si ka më kënaq fëmijët, t'ja ka më rëndësi. Por si ka situata, e mjaftueshme, mjafton si më thonë, situata është vetëm në ai të mërimë dhe mjafton. Janë mësu, janë edukuar dhe fëmijët me këta orare, mirë. Po më mirë, unë kam po thuj se çdo dile që del, edhe del edhe në ditë javët, kështu që nuk ka se ashtë shumë e kufizume për mu. Një pjesë e tyre shprehen se tashmë frika më e madhe ka kaluar, ndaj e kanë të nevojshme të nxjerrin më shumë fëmijët e tyre. Po pak më shumë, pak, me thanë drejtën pak më shumë, për zotin e kena i pije se shësaj vogël është së rinë mërën, po ka qef me dalë. Rëzikoj malë, kështu që mënoj që mund të dalim lirisht tanë. Kisha dashë me pasë si gjithmonë lirin e duhun. Mënoj që kam arru, aja... Po, ashtë e nevojshme, sepse me marri fje ojer, poster, shqyqyri edhe po makina jena, edhe ojeri gjithmonë është moj poster. Hiq mirë, po që të bajmë, me që të shkësho janë vu regullat, kështë do të bajmë edhe nisi mas regullave. Normale, si gjithmonë, unë për vetin nuk i besaj këtë gjanë, kështë që... Deri më tani e vetmja mundësi për fëmijët kanë qënë fundjavat me një orar të kufizuar, gjë e cila ka sjellë dhe mbushin e parqeve dhe shëtitoreve në Shkodër dhe mbar vendin, ndërko të gjithë presin një letësim edhe më të mall të masave për të vijuar liridaljen pas më shumë se 50 ditësh të mbyllur.